Në Shkodër e vlerësojnë për punën e mirë që ka bërë këto 6 muajt e fundit në krye të vllaznisë jo me kot. Tashmë edhe vetëm Mirsad Jonus duket i lidhur shumë gusht me këtë skuadër, por dhe me këtë qytet. Kjo është arsye që ditët e fundit ka refuzuar dhe një ofertë $300,000 nga një skuadër iraniane. Këtë gjë tekniku i Maqedonas e ka zbuluar gjatë prononcimit të tij në emisionin Sport Arena në televizion Rzava, ku ka qenë i ftuar mbrëmjen e SHN-s. Prvi put që vëmë reqë otvoreno. Herën e parë po ju them haptas. Pre 3 dana ima sëm ponudu za Iran. Para 3 ditësh kam pas një ofertë në Iran, Zohan. $300,000 za godinu dana, odbio sëm. $300,000 në vit dhe kam refuzuar. Shto se ti që albanski klubova... Sa i përket skuadrave të Shqipëris? Posle Vllaznie, najvishë i voleo da budem selektor me Albanije. Pas Vllaznis, më shumë ditë do doja që t'isha treneri kombëtare Shqipëris. Mislim da ima kapacitet ovaj albanski tim i igraqi da igraju non-stop në evropska prvenstva. Unë mendoj që ky kapacitetet që ka lojtarët shqiptarë që ka... Gjatë këtij emisioni të transmetuar nga ambientet e stadiumit Lori Buriçi, trajneri Jonus ka folur edhe për karrierën e tij si sportist, atë si trajner, për biznesin e tij familjar, por edhe për të ardhmen, teksa shpreh qartë dëshirën të vazhdojë të qëndrojë gjatë në Shkodër.